Universiteti Europian I Tiranës ka promovuar iniciativën më të re, që është titulluar UET Universitet Biznesi. Motoja Universiteti Biznesit synon që të kthej auditorët universitar në një fabrikë që ofron tregut kuadrët e ri profesionistë që I duhen. Është moment I pjekur vërtet për të kaluar në një hap të dytë dhe cilësor për t'i dhënë universitetit tamam atë fizionomi që kërkohet sot në shekullin e 21, ku universitetet nuk janë thjesht qendra ku edukohesh, ku arsimohesh, ku dalin qytetarë të mirë dhe të përgjeshëm, por mbi të gjitha vende ku profesionalizohesh për të qenë adekuat me tregun e punës dhe jo thjesht për të siguruar punësim, po për të bashkëpunuar me biznesin që të mund të ndikojmë pozitivisht në rritjen ekonomike dhe zhvillimin ekonomiko-social të vendit. Në prezantimin e këtij projekti morën pjesë drejtues të kompanive më të mëdha në vend, drejtues të shoqatave të biznesit, të cilët vlerësojnë këtë nismë duke cilësuar si mbështetje në sukses të supermarrjeve private. Sinjali pozitiv vjen që tashmë kemi një UET I cili realisht mendon që me idet, iniciativa dhe strukturat e ngritura brenda UET-s ti shërbejë supermarrjes private duke I lehtësuar punën dhe realizimin e suksesit dhe të rendimentit në supermarket dhe në kompanitë të tyre. Universiteti Europian I Tiranës ka pasur gjatë 9 viteve të funksionimit të tij filozofinë e ndjekjes së studentit deri në punësim, duke u bërë shpesh herë dhe ndërmjetës, por në prag të 10 vjetorit, drejtuesit e këtij universiteti kanë parë që kjo filozofi kërkon që të konkretizohet në terren, në bashkëpunim me kompanitë e biznesit.